Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit Mëshirëmadhit. O ti që di qëllimin e dashurumirëve. O ti që di qëllimin e dashamirëve. O ti që di ç'mbajnë brenda të heshturit. O ti që dëgjon rënkimet e të pafuqishmëve. O ti që sheh të qarat e të frikësuarve. O ti që ke në dorë nevojat e kërkuesve. O ti që pranon justifikimin e të penduarve. O ti që nuk e përmison punën e ngatërrestarëve. O ti që nuk e humb shpërblimin e bamirësve. O ti që nuk largohesh prej zemrës së dijetarëve. O më bujari i bujarëve, ty nuk të mungon asgjë e nuk ke nevojë për asgjë. O ti që nuk ka Zot tjetër përveç teje. Ndihmë, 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 na shpëto neve prej zjarrit, o Zot. El Gath, El Gath, El Gath, Khalisna minan nar ya Rab. In lam ta'fu an dhanbi.